نستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Falënderimi takon Allahut, atë falënderojmë, atij i kërkojmë ndihmë dhe falje, vetëm atij lutemi të na mbrojë nga të këqijat e vetveteve tona dhe të këqijat e punëve tona. Atë që Allahu udhëzon në rrugën e drejtë, askush nuk e çon dot në humbje, dhe atë që Allahu e lën në humbje, askush nuk mund ta udhëzojë në rrugën e drejtë. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut, dhe se Muhamedi është robi i Allahut dhe i dërguar i tij. Po besimtar, kijeni frikë Allahun dhe mos vdisni ndryshe veçse duke qenë musliman. O besimtar, kijeni frikë Zotin. Dhe thoni fjalë të drejta në mënyrë që Allahu t'ua falë gjunahet dhe t'ua përmirësoj punët. Kushdo që i bindet Allahut dhe të dërguarit të tij, ai do të arrijë një fitore madhështore. Fjalët më të mira janë fjalët e Zotit. Udha më e mirë është udha të dërguarit ton Muhammedit alayhi salatu wassalam. Shpiket në fe janë bidat, bidatet janë humbje. Dhe humbja e çon njeriu në zjarrin e xhehenemit. Të dashur vëllezër, do të bëjmë shpjegimin e disa haditheve nga fundi i librit Riyadus Salihin. Ebu Hurajra radhiyallahu anhu tregon se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: اشترى رجل من رجل عقارا فوجد الذي اشترى العقار في عقاره جرة من ذهب فقال الذي اشترى العقار خذ عقارك فإنما اشتريت منك الأرض ولم أشتري منك الذهب فقال الذي له الأرض إنما بعتك الأرض وما فيها فتحاكم إلى رجل فقال الذي تحاكم إليه ألكما ولد؟ قال أحدهما لي غلام وقال الآخر لي جارية فقال انكح الغلام الجارية وأنفق عليهما منه وتصدقا متفق عليه أبو هريرة رضي الله عنه ترجمة محمد صلى الله عليه وسلم كثان نبور بليو برنيتيتر نترول një trull. Ai që bleu trullin gjeti një një çip me ar. Dhe e merr çipin e arit dhe i thot shitësit të tokës. Thot, unë bleva për tërë tokën dhe jo arin. Prandaj merr arin s'është jot. Shitësi i tokës tha, unë të shita tokën dhe çka gjendet në ta. Nuk e pranoj për teje. Dhe shkuan për të gjikuar të kënë njëri. Shkuan për të gjikuar të kënë një person. A i tha, a keni fmi? Than, njëri për tyre, tha, unë kam i djallë. A ti dhe tha, kam një vajzë. Tha, martoni djallën me vajzën dhe shpenzoni arin për ta. Dhe ibn Sadaka prej arit. Hadithin e shënon Buhariu dhe Muslimi në dy sahihat e tyre. Ky është një tregim që e ka sjellë Muhamedi sallallahu alejhi wasallam nga njerëzit e hershëm. Edhe në popujt e hershëm vëllezër ka pas njerëz të devotshëm, të cilët kanë kapur majat e devotshmërisë. Këta dy burra kanë qenë të tillë, sepse zakonisht njerëzit
për çështjet të tilla hyn konflikt se kush do ta marr. Jo që t'i hap palës tjetër. Ky është me të vërtet një rast i çuditshëm. Por ka pas njerëz të tillë. Njerëz që kanë domethënë bën devotshmëri të madhe. Na kujtohet hadithi Abdullah ibn Umerit radhiyallahu anhu, që ne kemi shpjeguar që atë librin në Kitabul Ikhlas, ndoshta do të kthehemi sërish inshallah taala. Kur flet për ato tre personat, çfarë bamirësisht më dha që kishin bërë. Ka pas njerëz nga popujt e hershëm të cilët janë vetë sakrifikuar për trumfimin e fjalës së Allahut, siç është ai djali për cilin flet hadithi Suhaibi Rumit në Sahihun Muslimit, që u vetë sakrifikuar që populli pranonte fenë islame. Ka pas njerëz siç tregon Muhamedi ose në hadith që sharrohet që ndahesh nga koka deri te këmbët dhe nuk e lëshonin fenë Allahut të lartësuar. Ka pas njerëz që u ndahej mishi nga kocka dhe nuk e lëshonin fenë Allahut të lartësuar. Ka pas njerëz, domethënë njerëz të devotshëm, njerëz të hajrit, njerëz të mirë. Dhe këto dy njerëz me të vërtetë kanë qenë njerëz shumë të devotshëm. Sepse zakonisht njerëzit hynë konflikte për punë pasurie, ndërsa këta ishin shumë të devotshëm. Domethënë ishin wari'in. Wara në gjuhën arabe do thotë që njeriu të lënë gjërat e dyshimta. Çështiu këta njerëz që njëri t'ia çonte arin tjetrit e tjetrit ta refuzonte. Ishte frika për Zotin subhanuhu teala, devocioni fetar. Sepse ai që kishte blerë tokën mendonte që nuk është pronë e tij. Dhe thoshte po ta mbaju këta, do më pasuri haram. Kurse ai tjetri që kishte shetur tokën kishte frikë se mos mbajnë haram. Se thoshte nëse unë do ta marr tani mrap, unë kam shit. Dhe thot që të kthej mrap haramin. Ndoshta i takon ati, si ta marrën ata. Ky ishte problemi i tyre. Për çdo njëri prej tyre kishte, domethënë kishte si parim që të rregullonte lidhjen me Zotin. Nëse do të ishte në rregull me Allahun, aty nuk i shkonte nëpërmend çështja e pasurisë, çështja e dynjas. Ishte diçka pa vlerë për ta. Po ku janë këta njerëz sot? Njerëzit sot zihen për pak para. Njerëzit sot grinden për një gjë të rëndomt, pa vlerë. Që nëse do të shuhej muhabeti mes tyre, ata do të rregulloheshin. Sa vëllezër musliman kanë qenë ortak dhe janë ndarë me njëri tjetrin. Për shkak të sjelljes së keqe të njërit apo tjetrit. Sa vëllezër musliman në kontrata tregtare me njerëzit janë zënë me ta. Sa vëllezër musliman nuk tolerojnë njerëzit kur shesin dhe kur blejnë. Sa huamarrës janë zënë me huadhënësit e tyre, qira dhënës janë zënë me qira marësit, shitës janë zënë me blerësit e kështu me radhë. Këto konflikte kryesisht vinë për shkak të sjelljes së keqe, për shkak të mungesës së ndershmërisë, për shkak se njerëzit nuk kanë frikë Allahun e lartësuar kur bëjnë kontrata të tilla, por ruajnë vetëm interesin e tyre, ruajnë vetëm punët e dynjasë. Nëse njerëzit do t'i afroheshin kësaj devotshmërie, nuk them që ta arrijnë këtë nivel devotshmërie, por nëse njerëzit do t'i afroheshin këtij niveli devotshmërie, vërtet do të kishte një hajër të madh. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ruhej shumë nga harami. Linte gjëra që janë të dyshimta për t'i ruajtur haramit. Nëse njeriu nuk le gjëra të dyshimta, nuk i ruhet dot haramit. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith, kush le gjërat e dyshimta, ai do të jetë më larg gjunaheve, harameve. E kush vepron gjërat e dyshimta, ai rrezikon që të bëj haramet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith tjetër, el halalu bayyin wal haramu bayyin wa baynahuma umurun mushtabihat. فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع الشبهات فقد وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يقع فيه ألا وإن حمى الله محارمه محمد صلى الله عليه وسلم thought halal është i qartë dhe haram është i qartë gjërat e lejuara janë të qarta dhe gjërat e ndaluara janë të qarta por midis tyre ka gjëra të dyshimta. Kush ruhet nga gjërat e dyshimta, ai ka ruajtur fenë dhe dinjitetin e tij. Kush nuk ruhet nga gjërat e dyshimta, ai bie në haram.
Njësoj si puna e bariut që i kullot baktit rreth një zone të ndaluar. Një kullote të mbrojtur, të ruajtur, të ndaluar. Nëse i afrohet asaj, rrezikon që të bjerë në të. Kështu është edhe njëri që vepron apo bën gjërat e dyshimta. Për shembull, nuk dihet mishi se e ka thënë një musliman apo e ka thënë një kafir. Është i dyshim, nuk lejohet ta konsumosh. Nuk dihet se është i therur apo është ngorsir. Duhet me hejtë dorë, sepse është i dyshim. E kështu me radhë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka gjetë një hurm dhe nuk e hëngri nga frika se mushiste prej hurmave të sadakas. Sallallahu alaihi wasallam. Pastaj, përsa i përket rregullit, çfarë do të duhet bëhet nëse njeriu gjen një pasuri në trualin që ka bler apo në tokën që ka bler? Faktikisht sipas shariatit ton, për shembull, nëse dikush gjen një sasi ari të groposur në truallin apo tokën që ka bler, nëse këtë arë e ka groposur shitësi, ajo i takon shitësit. Apo e ka groposur i ati ti, i takon të atit të ti, si pas regullove shëriatit. Kjo është regulli shëriatit. Ajo që përmendet të hadith ka të bëjnë me legislacionet e hershme. Ligjet e pejgamberëve para Muhammedit ose ndërsa si pas regullove shëriatit ton, pasurinë do t'i kthehet të Zotit. Po nëse nuk e ka gropos ai shitësi i mallit, do t'i kthehet atij që e ka gropos para ti, nëse ai ka vdekur trashëgimtarëve të tij. Se për shembull ai mund ta ketë bërë për një tjetër, e kështu me radhë, pra ai që e ka. Nëse është groposur në kohën e xahilietit, çfarë do bëhet me ta? Nëse gjihet një thesar i kohës së xahilietit, sipas rregullave të xheriatit, do të ndahet një pesëta prej saj dhe do të jepet si zeqat. Nëse katër të pestat i përvetson ai që e ka gjetë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Wa fi rikazi al-khumus." Prej thesarit të kohës së xahilietit duhet jetë jepet një pesta. Për shembull, nëse dikush gërmon diku në një trual, në një vend, në një mal, në një kodër, në një qytet të lashtë, edhe gjen thesar në një qytet e cila, domethënë, është rënuar prej 7 shekujsh. Turqët në Shqipëri kanë hyrë para 6 shekujsh. Para 7 shekujsh ka qenë pasuri e xahilave. Ose para 1000 vjetësh, 2000 vjetësh. Kjo pasuri takon atij. Nëse është pasuri e kohës së Islamit, atëherë duhet që të gjejë Zotin. Nëse nuk e gjen të Zotin, konsiderohet mall i humbur. Konsiderohet një send i humbur. Çfarë do të bëhet me ta? Do të përpiqet të gjejë të Zotin për një vit. Nëse nuk gjendet i Zoti i këtij thesari, atëherë ose do t'i kaloj arkës së shtetit Islam, të shpenzojë interesat e muslimanëve, interesat e përgjithshme, ose do ta përvetsoj vetë, si pas mendimit tjetër. Hadithi dytë, Ebu Hurajra radiallahu anhu të regon se ka gjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: Kanat imraatani ma'ahuma ibnahuma, fa ja'a adh-dhi'bu fa dhahaba bi ibni ihdahuma. Faqalat li sahibatiha, innama dhahaba bi ibniki. فقالت الأخرى إنما ذهب بابنك فتحاكم إلى داود عليه الصلاة والسلام فقضى به للكبرى ثم مرت على سليمان فأخبرته فقال ائتوني بالسكين أشقه بينهما فقالت الصغرى لا تفعل رحمك الله هو ابنها فقضى به للصغرى متفق عليه أبو هريرة رضي الله عنه ترجمة سكان جوار بيغامين صلى الله عليه وسلم دكتان Ishin dy gra duke, dy motra duke ndenjur. Dhe kishin me vete dy djemt. Djemt ishin duke luajtur, siç kuptohet nga hadithi. Vjen ujku edhe merr çunin e të madhes. Edhe ikën. Edhe ajo e madhja thot, e vogla thot, mori djalin tënd. E vogla thot, jo. Mori tëndit, kjo është djali, filluan grindjen mes tyre. Edhe shkuan për të gjykuar tek Daudi alayhi salatu wassalam. Me sa kuptohet,
e madhja ishte më shkathët, ishte më oratore. Dhe arriti ta binde Daudin a.s. se djali ishte i saj. Dhe gjykoi që djali ta merrte e madhja. Ndërkohë që faktikisht djali ishte të voglës. Si pas një komendit tjetër që kam bërë djetarë, thuhet se e madhja ishte shterp, nuk linte. Ishte sterile. Ndërsa e vogla linte. Edhe Daudi a.s. mendoj të marrë kjo, të pohahen më njëra tjetër. Të marrë kjo, edhe kjo e vogla do lindë fëmi tjetër. Edhe kjo që gjykimi i Daudi a.s. Pas ta shkuan tek Sulejmani, Sulejmani birë Daudit a.s. Sulejmani ka pas një pushtet shumë të matë, një mretni shumë madhe, për ka qenë dhe inteligent, ka qenë shumë i zhuar. Edhe ja të regojnë Daudit Sulejmanit a.s. gjitha të që ngjau, dhe gjykimin e Daudit a.s. për këtë çështje. Sulejmani a.s. pa humur kohë tha, më sill një thikën, se do të ndaj mes tyre. Të ndaj djalin në dy gjysma. Gjysmën ta marr njëra, gjysmën ta marr tjetra. E vogla u friksua se do therej djali i saj, se në fakt ishte djali i saj. Edhe tha, mos e bëj këto Allahut mëshiroft, se djali është i saj. Atëherë Sulejmani a.s. ia dha të voglës, kësaj që foli në fund. Hadithin e shënon në Buhariu dhe Muslimin, dy sahihat të tyre. Pse ia dha Sulejmani a.s. të voglës? Sepse ajo shprehu dhëmshuri. Dhe nëna ka dhëmshuri për djalin e saj. Ajo mendojnë vetë vete, edhe në qofë se do t'ja pasaj djalin, ma mirë ta shikoj se sa të mos e shikoj asë njerë. Pra kishe dhëmshuri për djalin. Ndërsa e madhja nuk tregoj dhëmshuri, sepse nuk ishe djali i saj. Ndaj Sulejmani a.s. ja dha të voglës. Kjo tregon zjuarsin dhe inteligencën e madhët Sulejmani a.s. për të arritur se kush e ka hakun. Gjykatë si aftë është a i cili përdor marifetet, përdor edhe hilet, bën pytje, zhbiron për arritin e të vërtetës. Faktet dhe provat konsiderohen të pranushme përsa kohë që ato të regojnë vërtetën. Prova nuk shërben si provë për të nxjerrë në pah të vërtetën, për të arritur tek e vërteta, nuk janë vetëm dëshmitarët. Nuk janë vetëm dokumentat, por gjithçka që ja mundson gjykatësit të arrijë tek e vërteta. Sulejmani a.s. përdori një marifet, i cili me të vërtetë çoi tek e vërteta. Çfarë nëna ka dëmshuri për fëmijën apo jo? Ka dëmshuri për fëmijën. Prandaj mendoi që të, domethënë, sajonte diçka që do të nxirrte në pa dëmshurin. Kush prej tyre ka dëmshuri për këtë fëmijë dhe kush nuk ka? Ajo që ka dhëmshuri për fëmijën është nëna e saj. Ajo që s'ka dhëmshuri për të, nuk është nëna e saj. Dhe thonë si në thikën. Vajtë me marë thikën, pa e si në thikën, pa e bo veprimi Sulejmani Arisatu Sam, dhe s'kishe në men me bënd, a i thjeshtë të bori, dhe më thënë për pasë kush kishe dhëmshuri, e vogla thotë që ajo është djali e saj, jepja e saj. Tregoj dhëmshuri. Bazuar në këtë hadith, dietarët thonë se inteligjenca, zyarsia, është një dhunti që Allahu i lartësuar jep kujt të dojë. Dhe Sulejmani a.s. ishte një njeri i tillë, njeri me zyarsi të madhe. Allahu i lartësuar i mundsoi që të udhëheqte gjindët, njerëzit, shpendët dhe kafshët. Wa hushira li Sulejmana junuduhu min al-jinni wal-insi wat-tayri fahum yuz'un. Sulejmani a.s. njihte dhe kuptonte gjuhën e komunikimit të kafshëve. Kur milingona filloi të, domethënë, të thoshte milingonave të tjera, e janë se do të shtypë ushtria e Sulejmanit a.s., e kuptoi dhe filloi të qeshte Sulejmani a.s. Edhe Daudit Allahu i dha dije. Edhe Daudi ka qenë sundimtar. Por disa gjëra Allahu lartësuar ja mundsoi që të kuptonte Sulejmani a.s. Hadithi gjithashtu dëshmon se pejgamberët kanë gjykuar edhe me mendimin e tyre. Siç kuptohet, Daudi a.s. nuk e ka qelluar, ndërsa Sulejmani a.s. e ka qelluar të vërtetës. Edhe pse ata kanë mundësi që të gjykojnë me tekst fetar, sepse atyre u vjen shpallja nga Allahu i lartësuar, por
kanë gjykuar me, do të thënë, kanë gjykuar sipas asaj që e shihin duke marrë parasysh provat, faktet, dëshmitë e tjera. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka gjykuar dhe ka thënë ju vini për të gjykuar tek unë. Po ndoshta ndonjëri prej jush është më i aftë dhe më bind që unë të jap të drejtë. Por ai që merr hakun e vllajit të tij, le ta di që unë se unë po jap një copë prej zjarrit. Kështu thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadith. Pastaj gjithsesi pejgamberët, nëse kanë bënë me trajtimin e ndonjë çështje fetare, sa këtë çështje e zgjidhjes konflikteve, i zgjidhin mbas argumenteve, provave që kanë. Dhe shariati që ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Dhe ndoshta mund ta marr hakun ai që nuk i takon, sepse do gjykojnë sipas provave dhe dëshmive. Dhe problemi nuk është ke gjykatësi, problemi është ke aftësia e ndërgjyqësve dhe tek mungesa e provave. Por në qoftë se pejgamberët trajtojnë me mendimin e tyre një çështje fetare, gjithsesi ata nuk mundet që të lihen gabim. Në qoftë se kanë thënë gabim, Allahu i lartësuar ka për t'i korrigjuar patjetër. Hadithi gjithashtu dëshmon se lejohet që gjykatësi të përpiqet të arrijë të vërtetën duke marrë parasysh provat, duke shfrytzuar marifete, hile, do të thonë me forma dhe mënyra nga më të ndryshmet. Vën gjatë historisë islame faktikisht ka patur gjykatës të mençur, gjykatës të zjuar. Ibn Qayyim rahimullahu ta'ala ka bërë një libër ku flet për çështjet e gjykimit, edhe ka përmendur se si gjykohet, ka folur edhe për gjykatës të drejtë, gjykatës të mençur, dhe gjykatës që mençur është ai i cili din të arrijë tek e vërteta. I pyet palët, edhe pastaj di ta qelloj tamam ashtu siç duhet, të vërtetë siç ka bërë Sulejmani alayhisalatu wassalam, siç bënte i dërguar ju Muhammed sallallahu alaihi wasallam, siç kanë bërë shumë prej gjykatësave të mençur të ummetit. Nësa çështja e gjyqjeve sot në kohën tonë, sidomos në vendin tonë, Allahu na ruaj, është për të ardhur keq. Domethënë nuk bëhet fjalë që njeriu të arrijë të vërtetë, sepse punët në Shqipëri ecin vetëm me rrëshvet. Allahu na ruaj. Njeriu e ka teje të vështirë që të arrijë të vërtetën. Mund të ketë dokumentat, ka provat, ka dëshmitarët, ka të gjitha, e megjithatë nuk arrin ta marrë të vërtetën, sepse pala tjetër për shembull është e aftë të jap rrëshvet dhe të marrë atë që nuk i takon. Pastaj autori ka përmendur hadithin e transmetuar nga Mirdas el-Eslemi radhiyallahu anhu, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yadhhabu as-salihun al-awwal fal-awwal wa tabqa huthalatun ka huthalati ash-sha'ir aw at-tamri la yubalihim Allahu bala. Rawahu al-Bukhari. Mirdas el-Eslemi radhiyallahu anhu thot: do zhduken njerëzit e mirë, njëri pas tjetrit. Edhe pastaj do të ngelin njerëz mbeturina, si mbeturinat e elbit dhe të hurmave, të cilët Allahu i lartësuar nuk u jep kur far vlere. Allahu i lartësuar nuk u vlerëson, nuk i vlerëson fare. Hadithin e shënon Buhariu në Sahihun e tij. Ky hadith dëshmon se një prej shenjave të kiametit është vdekja e njerëzve të mirë. Se zhduken, rallohen njerëzit e mirë, kjo është për shenjave të kiametit, se po afrohet kiameti. Së dyti, hadithi na bën thirrje që të marrim për shembull njerëzit e mirë. Të marrim dije siç marrin kanë marrë njerëzit e mirë, të zbatojmë Islamin siç e kanë zbatuar njerëzit e mirë, të respektojmë ligjet e Zotit ashtu sikur se njerëzit e mirë, të adaptojmë sjelljen e lartë dhe të sillemi mirë sikur se njerëzit e mirë. Sepse në qoftë se njeriu nuk është për njerëzve të mirë, Allahu i lartësuar nuk i jep asnjë farë vlere. Nuk ka vlerë tek Allahu i lartësuar, nuk ka gradë tek Zoti subhanahu wa taala. Hadithi gjithashtu dëshmon se në kohën e fundit do të zhduken njerëzit e mirë, do të mbesin njerëzit e paditur, edhe mbi ta ka për të bërë kiameti. Në hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: La taqumu sa'atu hatta la yuqala fi al-ardi la ilaha illallah. Nuk do të bëhet kiameti derisa të mos thuhet në tokë la ilaha illallah. Sipas një hadithi tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Nuk do të bëhet kiameti derisa mos mbetet më njëri në tokë që thot Allah Allah. Nuk ka njëri që di shahadet më. Dhe pra
Kiameti do të bëhen mbi njerëzit më të këqij. Allahu lartuar do të dërgojë një herë nga ana e Shamit, do të marrë shpirtrat njerëzve musliman, ajsa dhe atyre që kanë qoftë edhe një grimc imani të mirë në zemrat e tyre. Do të marrë, sikur këto njerëz sot për pejgamberin ose në hadith janë në mesin e një mali, kjo herë do të depërtojnë, do të marrë shpirtrat atyre. E pasaj do të mbesin njerëzit më të këqij, të cilët nxitojnë veprimin e punëve të këqija, veprojnë ligësitë, edhe mbi ta do të bëhet kiameti. Pasaj autori ka përmendur hadithin transmetuar nga Rifa'a ibn Rafi' az-Zuraqi radhiyallahu anhu, i cili thotë: "Ja'a Jibrilu ila an-Nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala: Ma ta'udduna ahla Badr fikum? Qalu: Qala min khayrina." أو كلمة نحوها قال فكذلك من شهد بدرا من الملائكة رواه البخاري فين جبريل تك محمد صلى الله عليه وسلم ذا ثوت سي اي كونسيدروني نيرزي që morën pjesë në luftën e Bedrit për jush. Pejgamberi صلى الله عليه وسلم tha i thuaj i quajm njerëzit më të mirë ndër njerëzit më të mirë. Atëherë Gjibrili a.s. tha, po kështu janë dhe ata që morën pjesë në Bedër prej melajkeve. E keni gjuar që në Bedër mori pjesë dhe një ushtri prej melajkeve, të cilët luftuan për krah muslimanve kundër idhujtarve. Edhe ata cilët morën pjesë në Bedër prej melajkeve, konsiderohen melajket më të mirë. Muslimanët më të mirë janë ata që morën pjesë në Bedër, si pas të hadithi. Dhe me lajket më të mirë prej me lajkeve janë ata cilët morën pjesë në luftën e Bedrit. Hadithin e shënon Bukhariu në sahihun e ti. Allahu lartuar ka folur në Kur'an për luftën e Bedrit dhe për ndihmën e madhe që u dha besimtarve. Zoti thot në Kur'an: "Walaqad nasarakumullahu bi Bedrin wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tashkurun." إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين. الله لارتوار ثوت الله يندهموه يوفن لفتن بدرت إذا بسه يهيني إيشت باك إيشت باك نومر ذا كيشن باك أرماتيم نفاك مسلمانت نقدولن كت بالا فاكوشن موشترين إذو تارفة ودولن كت زينين كارفانن. Thot, o entum e dhille, kije një frikë Allahun, zbatonit e tyrat fetarë, hiqë një dorë nga harami, në mënyrë që të bëhani falenderuas. Kujto kur besimtarët të friksuan, dhe ti u theja atyre, duke në gjallur interesin e tyre, u theja atyre, a nuk ju mjafton juve, që Allahu lëcuve të ndihmoj me 3000 melaike, të cilët do të zbresin e qielli, bela, in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim. Po si jo, nëse do të bani durim dhe do të friksoheni Allahut, do të vinë ndihma e Zotit. Qafia do të vinë më një herë juve për të luftuar. Wa ya'tukum min fawrihim. Hadha yumdidukum rabbukum. Kjo është një mëshirë tjetër. Allahu lartësuar do të ndihmojë me 5000 prej melajkeve. Musawwimin, të cilët kanë shenja. Kuajti kanë bërë me sheja dhe vetë të tyre kanë bërë me sheja, me lajket. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lekum wa li tatma inna qulubukum bih. Allahu lartuar e bëri ndihmën që u solli gëzim për ju. Bushra lekum wa li tatma inna qulubukum bih. Dhe që të qetësohen zemrat tuaja me ndihmën e sjell nga Allahu, e të zbritur nga Allahu për qielli. ومن نصر الله من عند الله العزيز الحكيم ديما vjen vetëm nga Allahu i lartësuar, i cili është i gjithfuqishëm dhe i urt. Allahu i lartësuar ndihmoi besimtarët në Bedër me melajke nga qielli. Numri i tyre ishte i pak, i papërfitshëm, 300 ca veta do të ballafaqoshin me ushtri prej 1000 vetash, të cilët ishin të armatosur deri në dhëm. Pra mos zemrat muslimanët i kishin të lidhura me Zotin. Në asë një moment nuk shikoni vetë vetën. E ishin të gatshëm të vetë sakrifikoheshin për triumfimin e fesë islame. Ndaj Allahu lartësuar dha fitoren e madhe. Zoti u zbriti me lajket dhe i mbështetën me lajket. Nuk ishin muslimanët ata që luftuan. Por Allahu
nuk ishin muslimanët ata cilët i shpartaluan qafirat, po Allahu i shpartaloi ata dhe bëri sebeb muslimanët. Allahu dërgoi ushtri nga qielli. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, sikurse përmendet i hadith, ebshir ya Abu Bakr, hadha Jibril akhidhu bi anani farasihi ala thanayahu naq'u. Ka thënë i tha Abu Bakrit radhiyallahu anhu, i tha merre lajmin e gëzueshëm o Abu Bakr, se ja Jibril është duke ardhur me kalim, do të thënë me kalin kapur për freri. Po çan pluhurin. Gjibrili a.s. ishe në kryet të ushtrisë me lajkeve, për luftuar, për të mështetur muslimanët kundra i dhujtarve. Edhe qa bën me lajket në luftën e Bedrit? I tronditën kafirat, i qetësuan muslimanët, i bën qëndruash me zemët e tyre, jo vetëm kaq, po dhe luftuan kundra, dhe vran i dhujtar. Prandaj, Abbas ibn Abdul Muttalib, kush e zuri rob Abbasin radhiyallahu anhu në luftën e Bedrit? Sa Abbas u zuri rob me 70 veta tjerë. Njëri për ensarve tha, zura unë robë i dërguar Zotit. Abbasi i tha, gënjen, mua më ka zënë robë një burë me rëfteshat bardha, që se kam pa në asë një vend. A ishe një melek. Më vitë ose më tha, sadaka. Të vërtetën ka thënë Abbasi. Ndodhën në disa raste, ku sahabet zjasin duart për të heqër kokën një idhujtari, e ndërkaq ati i fluturon të koka parë se t'i binë sahabio. Dhe më thënë, ja ishte kokën Meleku. Kështu shkoj puna e luftës e Bedrit, që një luft e cila ndau të vërtetën nga pavërteta, të mirë nga e keqja, të uhidin nga shirku, lufta që shënoi triumfimin e të vërtetës. Kjo luft është zhvilluar në vitin e 2 të hijretit, në 17 Ramazan. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam para Ramazanit ishte dalë në pusti një karvanit të madh të kurejshëve që kishë në krye Ebu Sufjanit të njësur drejt Shamit. Për të zonë plaçkën madhin e karvanit, por nuk arriti që të azinte. Dhe bërë mend që kur të kthehet nga Shamit, i dalë për para. Merë vesh që karvanit ishte duke u njësur. Dhe për të mos humbur kohë që t'i dilin në Bedër, se aty ishte rrugë kryesore ku kalon dhe karvanit, lëshon kushtrimin që të mbledhën shokët e tij. Dhe tha të mos dalë vetë ai që është gati. Dhe kush ka dëshirë të dalë, tha, jo të gjithë. Dorën 300 ca njerëz, morën vetëm ku dy kuaj. Edhe u nisën. U nisën drejt Bedrit. Menduan se dhe dini që Bedri është në anën jug perëndimore të Medines, 150 kilometra prafërsisht larg Medines. Profeti sallallahu alajhi wasallam dërgoi dy veta për të parë çështën e ushtrisë së Ebu Sufjanit. Ata e panë që po vinte edhe u kthyen prapë. Mirpo dhe Ebu Sufjani e ndiqte, domosdoshmë ishin frikë, e ndjente rrezikun. Dhe del vet, shikon bajgat e deveve dhe kupton që ishin devet, apo shikon bajgat e kuajve dhe kupton që ishin bajgat e kuajve të Medines, më thënë madje pa dhe bajgat edhe pa që ishin bërthama të hurmave të Medines, edhe me njëherë dha urdhër që karvanit merte rrugën e detit, më shkonte nga ana Bedrit. Nga ana tjetër, qoj dhe njëri që të lajmëron të ushtrin në Mekë që të vinë të mbronin karvanin. Mbërin lajmëtarin në Mekë, lëshon kushtrimin, lidhen njerëzit, u mlodhën 1300 veta, nga çdo fisë. Edhe u nisën me shpejtësi për të luftuar me muslimanët. Arrin deri në afërsitë të Juhfes, por Ebu Sufjani arrin që shpëtonte. Muslimanët doshin që të ballafaqoheshin me të kapin karvanin, jo të ballafaqoheshin me ushtrinë e idhujtarëve, siç e ka sqaruar edhe Zoti në surën El-Enfal. Edhe karvani mori rrugën e detit. Kur arrin ushtria e idhujtarëve në Juhfe, Ebu Sufjani arrin të shpëtonte. Edhe i qon haber, që kthehej prapë sepse kemi shpëtuar. Edhe filloi diskutimin që të ktheheshin prapë. Por Ebu Gjehli këmguli. Benu Zahra u kthyn prapë. Tha ne kemi unisëm që të mbrojmë karvanin, karvani shpëtoi, tani do kthehemi prapë. Nëse Ebu Gjehli këmguli, tha do shkojmë betë, do qëndrojmë disa ditë atje, ta marrim vesh arabët dhe t'u japim mësim atyre. Dhe kishen, domethënë, mendonte që të çfaroste muslimanët. Dhe kështu vazhduan për në Bedër. E jo mizë ose mori veç që ushtria po afrohej, filloj të
këshilloj me shokët e ti, kërkoj mendimin e tyre. Ebu Bekër radhiyallahu anhu dha mendimin që të vazhdonte të luftonte. Omeri po kështu, El-Miqdad ibn Aswad po kështu. Po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kërkonte mendimin e ansarëve. Atëherë foli Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu dhe i tha i dërguari Allahut, me sa duket ti kërkon mendimin tonë. Vendimi jonë është që të vazhdosh dhe të luftosh. Se vallahi sikur të na çosh në det, ne do të vim me ty në det. Sikur të vazhdosh me ne deri në Berkul Ghimad, ishte një vend ndërmjet Mekës dhe Yemenit, ne do të vazhdojmë me ty. Dhe më thënë, ky vend përdori si një shemull për largësi. Dhe të vazhdojmë me ty. Ne jemi durimtarë, tha, dhe do të vëreshë se ne do të bëjmë durim, dhe të jemi çiltër në luftë. E hajtë të më këzuar shumë e fjallët e ansarve. Edhe vazhdoj. Tha, meri lajmë në këzushëm se Allahu lecuëm ka dhënë premtimin. O do zonë karvanin, ose do të fitojmë luftën me idhujtarët. Vazhdojnë, më rinë në Bedër. Ende muslimanët mendonin që mund të ishte karvani i tregtis me fjalë. Mendonin se nuk ishte ushtria i dhujtarëve dhe dëshira e tyre ishte që të zinin karvanin dhe jo të ballafaqoheshin me ushtrinë. Por Allahu rasul dëshironte që tjetrën, dëshironte ndoshta më të vështirë për muslimanët, por apo që do të jepte një fitore të madhe atyre, një sukses të madh, një triumf të madh. E kështu afrohet dy ushtritë. Muhammed Oseleve pa ushtrinë e dhujtarve në ndër pak. Në fakt e ishe shumë, po Allah ja të regoj pak në ndër që të vazhdojnë të mashonë të drejtë tyre. Në muslimonët mos friksoheshin. Bërin në Bedër, bërin në pare i dhujtarve, me avit të zuri një vend, por Habab në Mundhir, radhiyallahu anhu, i thotë i tërkuar Zotit, vendi që ke zënë, vendi ku je dislokuar, është urdhër nga Allahu i lartësuar, apo është thjesht një mendim strategjik? Tha jo, kjo është një strategji ushtarake, kuptimi me fjalës Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Tha atëherë ky nuk është një vend i përshtatshëm. Ne duhet që të shkojmë të bllokojmë atyre burimet e Bedrit që ne të kemi mundësi të pijmë dhe ata të mos pijnë. Dhe tha atëherë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tha lëvizni atëherë. Dhe zum pozicionin në Bedër ku kanë qenë faktikisht nga ana perëndimore. Nga kodra me afër të Medines, kodra me largët ishin i dhujtarët. Bedri, sheshi i Bedrit ka tre shtigje, unë nuk kam qenë atje faktikisht, po nga përshkrimi që bëhet në librat e jetëshkrimit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ka tre shtigje me fjalë, dhe kalon aty rruga kryesore. Dhe kështu, muslimanët bën që burimet të humbin, hapën gropa që të humbin burimet, ndërsa burimi për cilë do të pinin vetë, bën një hauz që vetë pinin ujë dhe i dhujtarët mos kishin mundësi të pinin ujë, dhe u vendosën aty, e kalun natën aty, i dhujtarët kishin nartë pranë kodrës tjetër. Në të gdhirë zbresin i dhujtarët në sheshin e Bedrit. Reshtohen, edhe muslimanët reshtohen. E me të fësallë lemi urdhrojnë shokët të ti që të mos fillonin luftë, derisa të jep të urdhër vetë, dhe në qofë i dhujtarët do të gjunin, ata vetëm të mbroheshin dhe të hidheshin gjithë që do të hidheshin nga i dhujtarët. Fillimisht u bëjë dy luftim, mes doli për muslimanve, doli fillimisht i dhujtarët, tre veta, doli Utbe ibn Rabia, Shejbe ibn Rabia dhe El-Walid ibn Utbe, tre veta për i dhujtarëve, nga muslimanët doli tre veta, tre ansarë, por ata nuk i pranuan i dhujtarët, pastaj për Muhammedin doli tre prej fisit të tij. Hamza, Ubejden dhe Ali radhiyallahu an. Hamza u përball me Shejben, ndërsa Ali me Walidin, Ubejda me Utben. Ali dhe Hamza arritën t'i vrasin me njëherë kundërshtarët të tyre. Ndërsa Utbe dhe Shejbe i dhanë se cili për ty një goditje shokut vetë. Kundërshtarët, dy luftusit. Pastaj Hamza dhe Ali radhiyallahu anhu i dhanë goditje përfundimtare Utbes dhe e vranë. Kjo i natos i dhujtarët dhe u hodhën sulm kundra muslimanve. U hodhën sulm kundra muslimanve, e vitë si që i pati porositur. Tha, mbrohuni. Dhe muslimanët e zbatuan strategjinë e Muhammed sallallahu alaihi wasallam me përpikmëri. Nuk i thyen urdhrat e tij. Fillimisht filluan të mbrojnë. Dhe kështu arritën që ta përpin inatin e parë të idhujtarëve.
sulmin e parë të idhujtarve. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u thot: "Qumu ila jannatin 'arduha as-samawati wal ard." Çohuni për arritjen e xhennetit, gjerësia të cilit është sa gjerësia e qiellit dhe e tokës. Faqala Umayr ibn Hammam: "Bakhin bakh." Umayr ibn Hammam tha: "Samir." Sa gjë e mirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Uma yahmiluka 'ala qawlika bakhin bakh?" Qala la shay'a ya Rasulullah illa raja'a an akuna min ahliha. Sa përse thua bakhin bakh? Tha për asgjë tjetër i dërguar i Zotit vetëse nga dëshira që të jem prej tyre për banorëve të xhenetit. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tha ente minhum. Sa ti je prej tyre. Atëherë nxori nga trasta e tij disa hurma dhe filloi të hante. Por pastaj tha: لأن أعيش حتى آكل هذه التمرات إنها لحياة طويلة فرمى بها ثم ألقى بنفسه بين العدو فقاتل حتى قتل ثا تيتوي ديري ستاك تو هورما أشي تجات يهوذي هورمت وهوذ مسارميكوت لفتوي سلفتوي ديري vrau ذو vrau كرسي الله تلارتوار شوفت بتا Muslimanit arritin që t'i përmbysin rreshtat e kafirave. Ebu Gjehli u zbulua. Dy djem. Shkojnë të Abdurrahman ibn Auf, radhiyallahu anhu, dhe i thonë ati, ja am. Në të regonë se ku është Ebu Gjehli. Abdurrahman ibn Auf, si ku se është hadithin sa në Bukharit, vetë të regonë, thot, pas thot pranë me dy djem. Të ri. Të ansarve. Dhe dëshiroja që t'kisha pranë dy njërë ku vetë shumë fort, sa ta të mbrojnë. Por ata ishin pranë meje dhe më afrohet njëri prej tyre më thot: "O xhaxha, më trego se kush është Ebu Gjehli, se kam dëgjuar që ai shan Muhamedit alayhi salatu wassalam." Thash, "Ç'të duhet?" Tha, "Nëse do ta shoh se kush është, nuk do t'i ndahem derisa të vdes ai që ka caktimin më përpara prej nesh, ai që ka gjelin më përpara." Nuk do t'i ndahem. Pastaj edhe i dyti thatë një datë fjalë. Edhe ju nisëm drejt. Ju qepën e Buxhehlit. Tha u thash, ja ku është ai që sillet rrotull mes të ushtrisë. Ju qepën e Buxhehlit, edhe i dhanë goditje. Njëri pra u kamë, tjetri i dhanë goditje tjetër, ran tokë Buxhehlit. U shpartallua ushtria kafirave. Ju do t'ra, ja mbathën për në Mekë. Muslimanët mlodhën plaçkën e luftës. U vun pas i dhujtarve dhe zunë robër për tyre një 70 veta. 70 për i dhujtarve u vranë, mes të vrarve dhe Ebu Gjehli. Mes të vrarve që janë dhe 7 veta, prej krejrëve të Mekës të cilët qeshën me Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kur ishte duke falë namaz pranë Kaabes. Një hadith që e transmeton Abdullah ibn Mesud radhiyallahu anhu dhe qeshënon Bukhariu në sahihun e tij. Për javit të të mishë duke falu pranë Kaabes dhe 7 veta prej krejrëve të Mekës, mes cilve dhe Ebu Gjehli, filluan, në më thënë i thanë, kush dë shkojnë të marë enën e të voglit të devesë të filanit, sela Gjezuri ben i fulan, fe julkihi ala Muhammedin, wahu e sejgjidun. Kush dë shkojnë të marë enën e të voglit të devesë, dhe enën e devesë është shumë e madhe. E tja hedhë Muhammedin, dhe sallatu selam. Shkon Uqbe ibn Ebi Muajt, më i prishur për tyre. E mori dhe jahodhi në qafë Muhammed sallam. Dhe profetëzëm nuk mundi të qohi dot, ishen sejde. Nisa vjen Fatimia, radhiyallahu anha dhe heq, Abdullah ibn Mesud e shikonte, Abdullah ibn Mesud e shikonte gjithë ngjarje, por nuk mundi të vepronte. Dhe ja heq Fatimia, radhiyallahu anha, qohet me Muhammed sallam. Dhe filloi të bante lutje kundra tyre. Allahumma alejke bi Quraysh, Allahumma alejke bi Quraysh, Allahumma alejke bi Quraysh. O Allah, shuaj Quraishën, shuaj Quraishën, shuaj Quraishën. Domthonë bënte lutje kundra këtyre njerëzve. Kjo erdhi shumë rënd. Sepse e para njëherë ata ishin bindur sa ishte i dërguar i Zotit. Para ishin shumë bindur. Sepse sikur se thot Ibn Taymija rahimahullahu ta'ala thot por edhe Ibn Qayyim në Medarijus Salikin thonë, argumentet e pejgamberit janë shumë qarta. Dhe kryesisht ata të cilët përgjeshtrojnë pejgamberit e dinë se janë të dërguar të Zotit.
është shumë e rrallë që njeriu përgjigjëstroj një pejgamber sepse nuk e di që ai është në të vërtetën. Kjo është ndodh shumë rrallë. Kryesisht ata që përgjigjëstrojnë pejgamberët e dinë që janë hak. Dhe Abu Jahli sigurisht thuhet një transmetim të saktë, të cilin e ka sjellë Sheikhu Al-Albani rahimullahu ta'ala në Sahihu Sirati Nabawiyya. Një herë po shikon Muhamedi ose po pejgamberi ose nuk e dëgjonte. Dhe u thot njerëzve. Me po këta njerëz më vonë pranuan fenë islame. Po thot atyre, thot vallahi unë e di që ky është hak. E ky është pejgamberi i Zotit. Po thot vallahi nuk i besoj. Sepse fillimisht Hashim fisi Benu Hashim thot patën dorë asamblenë, patën dorë flamurin, patën dorë shërbimin ndaj haxhive. E thot gjithë ato thot merita i kanë pas këta. Pastaj thot thonë që ne mes nesh doli dhe një pejgamber. Vallahi nuk i besoj. Pra me një madhësia bëri që ai mos i beson. Tamam si shejtani. Shejtani e kupton që Zoti e nderoi. E njihte Zotin, e besonte Zotin, e adhuronte Zotin, mirë po e refuzoi urdhën e Zotit me mënimasi. Çdo gjuna që kryhet me mënimasi është kufri më që nxjerr njeriu nga feja islame. Ibn Taymija rahimullahu ta'ala thotë që thotë në kitabul Iman al-Kabir, nëse gjunahu bëhet me mënimasi, e nxjerr njeriu nga feja islame. E nëse njeriu bën gjuna i bëhet me epsh, duke nxjerr njeriu që po bën gjuna, që po ka mangësi, ka problem, ky nuk e nxjerr nga feja islame. Shejtani e bërë gjunahin me menimasi. Si shto zotë në Kur'an, eba u stekbara u akene minë el kafirin. Refuzoi, tregoi menimasi dhe u bë prej kafirave. E kjo është kufrul i ba i vel istikbar. Kjo është kufri i menimasis. Allahu në ruaj. Të shtatë ata njërës të cilët, kundër të cilëve bëri lutje pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur u tallën me profetin sallallahu alaihi wasallam dhe lënduan të dërguar e Zotit, mbetën të vrarë në Bedër mes krerëve të tjerë të Mekës dhe u hodhën në pusin e rënuar të Bedrit. Kështu që muslimanët që morën pjesë në Bedër janë muslimanët më të mirë. Ajsa në hadithin si transmiton Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu që flet për Hatib ibn Abi Balta radhiyallahu anhu, një besimtar dhe që kishte marrë pjesë në Bedër dhe deshi i lajmëronte Qureshët kur vendosi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shironte Mekën, nisi me ushtri për shlirimin e Mekës. Një letër e nis me një grua që të lajmëronte Qureshët. Jo si dërzetim nga feja islame, jo duke parapëlqyer idhujtarinë dhe kufrin ndaj islamit, por thjesht për të mbrojtur pasurinë dhe njerëzit e vet në Mekë, për interes dynjaje me fjalë. Mirpo Xhibrili alayhis salam e lajmëron profetin sallallahu alaihi wasallam sepse pejgamberi i Zotit kishte bërë lutje Allahut të lartësuar që duke thënë Allahumma khudhil uyuna wal akhbar, o Allah, bëj që ata të mos e marrin vesh se unë do të luftoj. Edhe Allahu i lartësuar i tregon që në filon vend është një grua që ka një letër. Edhe profeti ose nisi Aliun dhe Miqdadin. Shkojnë në Raudhatul Khakh. E gjejnë të gruan, një udhëtare, dhaine. I thonë nxjerr letrën që kemi vetë. Thotë s'kam letër. Thënë, o do të nxjerrësh letrën ose do të zhveshim, e do të kërkojmë pastaj. Ku e ke letrën? Sepse nuk gënjen i dërguari Zot Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Atëherë nxori letrën nga gërshetat. Pa dha letrën e mori e çumi Zot sallallahu Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha lexoni, lexuan min Hatib ibn Abi Balta'a, nga Hatib ibn Balta'a për Qureshët. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thirr Hatibin, tha ja Hatib, ma hamalek ala hadha? Tha u Hatib, pse e bërë këtë punë? Tha i dërguar Zoti, mos u ngut. Që të marrësh vendim kundër me, sepse nuk e bëra këtë punë duke parapëlqyer kufrin. Por unë nuk kam, unë e di tha që feja islame do të triumfojë. Allahu do të ndihmojë të dërguarin e tij. Nuk kam pik dyshimi thënë këtë çështje. Kjo përmendet në një variant sakt, jo në Sahih al-Bukhari, por në një vend tjetër. Dhe thotë ku këtë nuk e bën atë duke parapëlqyer kufrin, por desha që të mbrojë pasurinë dhe njerëzit e afërt mi në Mekë, sepse unë jam njëri i ardhur në Mekë, ndërsa shokët e tu, muhaxhirët, kanë fist, kanë njerëz në Mekë.
Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu sa i dërguar Zotit më jep leje që ti heq kokën këtij munafiku, sa i ka tradhtuar Allahun dhe të dërguarin e tij, Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Thot: "O ma adraka ya Umar, la'alla Allah ittala ala ahli Badr fa qala i'malu ma shi'tum fa qad ghafartu lakum." A ku e ditë Umar? Ndoshta Allahu i lartësuar i vërejti pjesëmarrësit në Bedër dhe tha bëni çfarë të dëshironi. Për gjunahe kuptohet. Se kufri nuk e fal Allah. Vetëm nëse njëu pendohet për kufrit. Po për gjunahe bën çfarë dëshironi se unë kam falur. Atëherë Umar radhiyallahu anhu filloi të qante dhe tha Allahu dhe i dërguari i tij e din më mirë. Edhe ky hadith dëshmon për vlerën e madhe të atyre që morën pjesë, për gradën e lartë të atyre që morën pjesë në Bedër. Pastaj autori ka sjell hadithin që transmeton Abdullah ibn Umar radhiyallahu an, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Idha anzala Allahu ta'ala bi qaumin 'adaban, asaba al-'adabu man kana fihim thumma bu'ithu 'ala a'malihim." Nëse Allahu lartuar dënon një popull, dënimi prek. I prek gjithë. Edhe pastaj njerëzit do të ringjallen sipas njëteve të tyre. Nëse shtohen gjunahet, haramet në një vend, Allahu i pllakos të gjithë në dënim. Por mund të ketë edhe njerëz muslimanë aty. Mund të ketë. Muslimanët do të ngjallen ditën e gjykimit sipas njëteve të tyre, sipas punëve të tyre. Kush ka qenë musliman, do të ngjallen si musliman. Apo dënimi përfshin të gjithë, Allahu na ruajt. Prandaj vëllezër musliman, duhet të ruhemi nga dënimi që i pllakos të gjithë. Dënimi mund të jetë në formë tërmeti, tsunami, vulkani, stuhije, furtune, si ato furtune që u binë brigjeve të Amerikës, mund të jetë ciklon, mund të jetë shafitje, rëshitje toke, dënimi mund të jetë dhe një smundje, të rrezikshme që lëshon Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu lartësuar lëshoi popujve të hershëm dënime nga më të ndryshme. Ai sa populli, do njerëzit u zhdy kush dukën të gjithë në kohën e Nuhut alayhis salam, përveç atyre që shpëtuan me Nuhun në anije alayhis salatu wassalam. Por nuk do të ketë shfarosje të përgjithshme të njerëzve, se Peygamberi ka bërë lutje dhe Zoti pranoi lutjen e tij për shkak të gjunaheve deri sa të bëhet kiameti. Nuk ka për pas, apo dënime të pjesshme ka pas dhe do të ketë. Dhe në kohën tonë ne kemi ngjuar për dënime që u ka dhënë Zoti njerëzve: tsunami, tërmete, vulkane, stuhi, smundje nga më të ndryshmet, smundje të shumta janë përhapur në kohën tonë dhe këto vijnë për shkak të gjunaheve. Çdo e keq që ndodh për shkak të gjunaheve, nuk ka të keqe që ndodh për arsye tjetër. Të keqet vijnë vetëse për shkak të gjunaheve. Shkaku i të këqijave janë gjunahet. Kështu ka thënë Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, dhe kjo nuk kuptohet nga shumë argumente të shariatit. Allahu i lartësuar thotë në Kur'an: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Ruhuni nga dënimi që nuk prek vetëm ata që bëjnë padrejti për jush, po i prek gjithë njerëzit. Ebu Bekr as-Siddiq radhiyallahu anhu ka thënë: "Ya ayyuhan nas, innakum taqra'una ayatan fatahmilunaha ala ghayri mahmaliha. Ya ayyuhalladhina amanu 'alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum." O njerëz, ju lexoni një ajet dhe nuk i jepni kuptimin që ka. Pas ajeti Kur'anit: "O ju që keni besuar, shpëtoni veten tuaja. Nuk është dëm për ju humbi atyre që humbin nëse ju jeni të uzuar." Njerëzit menduan se përderisa vetë janë të uzuar, janë mirë dhe nuk kam se të merrem me njerëzit, pse ti ndalojnë nga e keqja, ti urdhërojnë për të mirë, ti këshillojnë kështu me radhë. Ebu Bekri tha: "Nuk është kështu. Sepse kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: Nëse njerëzit e shikojnë zullumçarin dhe nuk e kapin për dorë, Allahu i lutur i përfshin gjithë në dënim." Në një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ma min qawmin yu'malu fihim min bil ma'asi hum aktharu mimman ya'maluha falam yanhuhum illa 'ammahum Allahu bi'iqabin min 'indih." Nëse mes disa njerëzve do të bëhen gjunahe, ndërkohë që njerëzit që nuk e bëjnë gjunahe janë më shumë se ata që e bëjnë, e megjithatë nuk i ndalojnë nga e keqja,
le ta din se Allah do t'i përfshi të gjithë në dënimin e ti. Da t'i salat. Po. Elus Allah subhanahu wa ta'ala që t'na ruaj nga dënimi i ti. Elus Allah subhanahu wa ta'ala që t'i vëjtë do bishëm kështë gjuham. Kisha për shpjeguar dhe një dy hadithe, po dhe shpjegum herë në tjetër. Inshallah ta'ala. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Do të shpjeguar.